هي <applause> جنه طابت وطاب نعيمها الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا، أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. O ha, wa sharral umuri muhdathatuha wa kull muhdathatin bid bid'a wa kull bid'atin dalala wa kull dalalatin fin nar amma ba'd Allah është ndarshëm ne do të vazhdojmë me ligjëratën 61 me radh mbi njohurit me shkencat e Kuranit dhe ne kemi mbrije se si njerë ju edukon vetën e vetë në përmjet regullimit të edukatës dhe sieljes. Dhe ligjëratën e kaluar folëm për qilëtërsin e zemrës, shpirtit. Dhe e pamë se njeriu nëse nuk e pastron zemrën e ti, nëse zemrëa e ti nuk është e pastërt, atëherë është shumë vështirë që njeriu të jetës e para. Dhe e pamë se që do të thote e, qilëtërsi, dhe e pamë se në gjunë arave të skjetën nefës, se që ka do të thotë, e pamë që do të një ona të pastrohet, e pastaj tjetra të rritet dhe të shumohet me cilësit apo virtytet të mira. Dhe cekëm që sëndët të flasna për pjesët e pastrimit të shpirtit dhe e ndohët dy pjesë o lajës të ndarëshëm. Ashtë braktisja dhe stolisja. Dhe thot pastrimi i shpirtit ka të bëje me braktisje dhe stolisje. Dhe thot braktisja o lajës të ndarëshëm është qëlimi i kësaj që të pastrojsh dhe thotë shpirtin tanë prej gjithë si smujeve të rëndomta apo të nditura. Kja është braktisje, do të braktisish vetën të ndë e shpirtit të në prej gjdo s'jelje, prej gjdo smuje që nuk i kohi një besimtarit. Në kurse stolisja, do stolisja është që një të merë dhe të mbushje vetën e ti me s'jelje të mira, me, me, me edukat të jeshtë zakonshme të mirë dhe të largohet prej asaj të keqes. Cila është duka të keqe, apo cilë që janë vërtytet e këqia të rëndomta, janë allestë të ndërshëm shirku, sjefacja, vetpëlqimi, mendjemasia, uretja, gjelozia, kopracia, kopracia ndo të dy pjesë, kopraci që është ishtë rëngut ndorë, dhe është koprac me hongër gjersën i qëtërkujtë. Kjo dy loje kopratësie, aloj në rujtë, dhe hidrimi, kujdesja, ndaj dunjojës, dënë, si e si dunjojnë me hangër, aloj në rujtë. Dhe dashnija e saj dhe jep përparsi parësi dunjojës, kërë të në kujdesja ndaj dunjojës, dhe je për parësi dunjojës për akiretit. Se nëse ne shikojmë, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka, ka pru parime në Kuran, Allah e së Nëse ndonë në dhe shikojmë ajetet e surës gjuma, ajetet e ditës e gjuma, që Allah subhanahu wa taala na ka treguar se para xumas Allah subhanahu wa taala ka thon kur thirret e zonë xumas fa dharru al bay len yashid blerjen do thot ti ke kon te punu per dunya ke kon te punu do thot kur thot e zonë Allahu akbar te xuma fa dharru al bay len yashid blerjen dhe hecni ku ne xhami thot Kur të mbaron namazi, fën të shëru fil ard, Do të gjumas, kajan, thot, të pasit të mbaron gjumoja, khut bja namazi, sunetit të gjumos, shka thot, fën fil ardhë. Shpërndoheni në tokë. Qka me bo? Fatë të agumin fadlilla, kërkoni për i begative për i të mirave të Allah, që i ka dhonë. Shiko? Do të Allah subhanahu wa ta'la të ka bo, të punojsh për dunja, do të para të gjumoj, amon kërë të vjenë kohë e namazit, do të alash, të afalish farzin, të akrish obligimin, pasaj prapë këtë e për dunja, prapë kërkot mirat Allahot. Si, do të të kërkot dunjoja, pa në atë formë, që ja, kërë të vjenë akiretit, mështë të japë për shpërpasi dunjojës para akiretit. Virtuita të apostolisja me sjellje të mirë është Allah së të ndërshme para të uhidi një shmëri Allah, Allah të Subhanahu wa Ta'ala Me njoftë Allah në tanë Këtë që ta kishë në shpirtin tanë, në zemrë të andë Të apostolisisht vetën në shpirtin tanë Me besim, me të uhid në, në Allah të Subhanahu wa Ta'ala Oll ikhlas dhe sinceritet Kur ta kishë imanin, pastaj ikhlasin Pasi që vilen ikhlasi, duhet sabri Se me vazhdo një klasë në sigjëritet duhet sabër. Se ta prishin njërësit. E ti duhet pa tjetër ta, të kesh sabër dhe durim në ta. O të wakull dhe në bështetja Allahot. Do no, të të uhidi, një shmëria, i klasi, bes një kria, do të ndaj Allahot, sabri, durimi në ta, o të wakull dhe në bështetja Allahot. Pse? Se? Se najherë njeri mbashtrojnë në basë dunjojës, aftësit që i ka, dhe pastaj, më se këtë në vetën e vetë bënë jo, duhet pa tjetër më më shtetë Allahu të subhanu e tala, ta u el inabe më u këthitë Allahu. Pas këthimi qka, duhet të ubja. Njëri kur të këthijet e shëfët e në vetë që ke kabu, pëndohet Allah, Allahu së qërishë. Kur të pëndohet për Allahu të Allah të subhanu e tala, ta atër vjen qka, e shukur. Me falem ndru Allahu që Allahu të ka mundësu më pënduhe. Të ka mundësu me Saber, uh, etje, kthim. Uh, do thot, pas i khlas, sabër, të uhit, bështetje, këthim. Dë ti ta kon falendrimi ja Allah. Do thot ti thjesht Allah subhanahu wa taala pas falendrimit ja Allah wal al khauf frika me pas Allahun. Frik me pas Allahun. Do thot kjo është që zbukurosh shpirtin pas frikës ka vjen nëse frikët njeriu në falna, na jap zeqate sadaka edhe tëna frik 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 thot ja sen hin jannat on e shoh. Lin frika jo pastaj vjen rreja vjen shpresa. Do të besimtari jos me frikës dhe shpresës. Bon vepra të mira, shpreson që ka xhennet Allahu do t'ia pranojë. Bon ndaj gabim, frikët bën tobe, frikët Allahu, frikët se Allahu subhanahu e dhothot, ka pranuar toben. Ë do thot, e ka pranuar toben, do thot a, do herë, do thot me frikës dhe shpresës shkon shkonjerit dhe pas pas këtyre çka vjen, thot, vjen o oh, husnul khuluq fi ta'amul ma nas, me pas sjellje të mirë me komunikim me njerëzit. Ato ne ru pastrov ka shpirti, vërtytët e mira, e furnizoj ke vetën tënde, e stolis ke vetën tënde me këto, pa staj gjithë kur ti në shto, e ke sjelën e mirë në komunikim me njerëzit. Pas sjelës e mirë me njerëzit njerë, kur ka sjelën të mirë me njerëzit, komunikim të mirë, të butë të qetë, ata të lindët një sen tjetë. Qka lindë? Lindë e shëfaka dhimë njerëzit, kur të shosh në makat, kur të fesh gjuna, kur të shosh që është i varfë, kur të shosh që i ka të metë, dh dhimët ti ke, ke dhimta e ti personit. Pse se zembra u kam bush me vyrtyte të mira. Pas asaj, atër urdhron në të mirë dhe ndalë nga, në, në të keqen dhe me ju siel njerëzive dubis atë sa të kesh mundësi. Sa ti kesh aftësi tuja, mundësi tuja dhe të më stën to të ndrojsh e njerëzive të cilat ato më më mës, më të më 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 Stalim shëriati Allah të një, një obligim, një farës, mësë të ndotit janë ndrysh zemrën në atë që stalip Allah, subhanëve tala. Po të ndotit të ndrysh njërzit, apo si të njërzit në ato vërtyte të cilët Allah, subhanëve tala, i lipën. Apo të jalargojsh atë vërtyt atë smuje që sësirën në Allah, subhanëve tala, nuk e donë. Atëherë të herë, vëllës, të ndërshëm, kuptohet se njeri ju, dufka pa tjetër të largohet, të pastrohet, prej, prej vërtyteve të këqia, dhe a i ti merë shkacet dhe sebepet. Se pas ka mundësi që njeriu të ketë të praktisje cilësit e këqia dhe a të furnizot apo të stoliset me vërtyte të hajrit dhe të mira. Por, nuk ka mundësi njeriu të mbrinë në këtë shkall të praktisje cilësit e këqia dhe të stoliset me vërtyte të, të bukra dhe të mira pa e mund njeriu ju epshin e vetë apo shpirtin e vetë pa e mund se nuk ka mundësi njeri o ta mundje vetën e vetë, shpirtin e ti vetëm se në këto tre pika. Nëse kujdesin në të tre pikat. E para është, të jesh i drejt me nefsin tanë dhe mos të ndojsh të arsjetojsh. A ke pa kur të gabojsh, vjen njoni të të ke gabu qëtu, po jo se po ta qështu, se qëlimi ke qështu, po ndosht të ke qëkuptimi njerëz, ja, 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 ja. Të jesh i mundësif i drejt me vetën të ndë kur të gaboj shuj, dhe thot, nëse tenton nëton të i të arsje të zhvetën, kur së më përmesohësh? Mesohë, për A tentove nëtove të arsje kur kërëra nga gabim? më baroj që është jajote. E para, për me ndru vetën, për me stolist me cilësi të, të mira, duhet që ja, mos të arsje të ishë vetën të E dyta, me elan hakmarjen për vetën të Nëse do në me duku në jefësin, nëse do në përmisohë, do thot mos mu hakmar për veten tënde. Ka gabu dikush me ti? Ose çka ban? Tenton çdo herë që, hakmirë ti, që të hakmirësh ndaj ati, që ti të dalsh nga vënjës, ti të dalsh fitimtar, ti të dalsh që më mirë të jesh mallvllum, që të, bë padrejci, të bësh padrejtësi sa ti bësh padrejtësi dikujt. Për këtë Allah subhanahu wa taala na e cekëm që dhe dersin e kaluar që Allah subhanahu wa taala na na ka thon se më e mëj mira është që të bësh durim dhe të falish se kjo është prej virtyteve më të mira. Pastaj Allah subhanahu wa taala thot largoje ai që të ka botë të keqe, ktheja ti më të mirë. Ktheja më të mirë, ta ka bënë ktheja më të mirë ti. Subhanallahu. Do thot nefsin tan, mos tentosh ti të hakmirësh, fitojsh për nefsin tan. Dhe e treta është itihamu daiman që është doher të akuzoj shpirtin të antë nefsin të antë. Nëse njeri ju, nuk e akuzon nefsin e vetë, shpirtin e vet, do ta thirrje apo do ta kreje ki shpirti kët njerëj deri sa ta çojë në shkatrim. Deri sa ta shkatrojë kët njerëj. Do thot ti je ai që mund të zgjedhish. Ti je ai që mund të ndrojsh. Ti je ai që mund të braktisësh cilësitë tek çia dhe të stolisës me virtyte të mira. Do thot atëherë ti je që e kënaqsh veten tënde dhe ti je ai që e mërzit veten tënde. Të Nëse ti shkon pas dëshirës të epshit tanë, qefit tanë, dhe ja le dysginat vetës e epshit dëshirës, dhe të shëqojnë në fundë dhe të nëndshmoj e të erin shkallën më të ullët. Nëse ti i ka dysginat e nefësi tanë, dhe lakmon që ti të jesh maj miri, ti atëherë dhe të nëndshmoj sh nefësin, shpirtin, dhe dhe të abajnë që ajo të vijë pas të eje. Jo ti të shkosh pas ataj. Do të pas të eje, përshkak nësë do në me përmesu vetën të ndë. Përshkak se nefë si njeri o lezer, shpirti njeri jutë është sikur kur fëmija. Shpirti është sikur kur fëmija, si kur bebja, si kur thot ki thotë busejri është sikur kur bebja, si kur Nëse ti nuk kujdesë është për atë ele pasdore, a i dërritët dhe ka qef halatë thithje. Oshë klasë e parë ka qef thithje të nona. Kudan, bukot klasë e dytë, ka që E thot, nëse ti e pengon e ndalë fëmijen, a i ndalët për i thithmës. Sëpëhana, lakë që shtu dhëtë është, njefës është i tilë. Unë e dy fëmi, dy vjetë ndalën, po do që i kanë qëftë të mbanë trupin pak, e di vjenë e trupit, e di mështë që përshënë, i ndalën minë njërë si të dalën për spitalit, ta pëshishën plastikës, a se do shir, me mbajtë vjenë e trupit, allojnë arru të kjo më shërë më shërë jafë, nëse ka smuje. E, thotë, për Kur ti bën 2 vjet, atë ke drejt ta ndalish fëmijën. E, nëse e lën, ai në klasën e parë ditën thithën. i "Kina pas rast, unë e kam pa o cel gjali madh vin ke fik klasës së parë ditë si ton që kanë prënë lap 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 apo don. Hyt si vin ke mare, Subhanallahu. Edhe njerëz jo i i, i, i till. Nëse e lën, ai sikur fëmia bëhet kaq e vetëm thithje, po nëse e ndal, ai ndalet. Allah inshallah na bën për ty të mund ta ndalë nefsin ton mënirët dhe mjetët përgjithshme të pastrimit të shpirtit. A para është të lesë të ndashëm me vepru njëri është doher që të pastron vete e vetë. E dyta me tentu e është doher që të zbukuron me vërtyte të larta dhe të mira vetën e ti. Dhe e treta është me u kujdes farzëve të Allahut, se nuk ka vepër më e dashur që afron njëriun, nuk ka vepër që më shumë që afron Allah, të Allahu njëriun, se sa farzët. Nuk ka vepër që afron njëriun të Allahu subhanët të të kryusi, se sa farzët. E katërt ashtë, mishtu na filet. Gjusën që është na filet, që nuk është farzë. Se Allahu subhanët ala në hadithë këtë si, thot, njëriu vazhdon të afro të Allahu Subhanu e ala, duke bo farzët, duke bo na filet, deri sa të bëhet ky njeri i dashur të Allahu subhanahu wa taala. Me nafile, njeriu me farze afrohet te Allahu. Me nafile bëhet i dashur te Allahu njeri. Ne kemë mësuar tash ajt se mbajë so farz le sunetet. Le dhikr, le leximin e Kuranit. Le la la, do të thotë kur do bësh i dashur te Allahu subhanahu wa taala. Allah inshallah na i dashuron nafilet në zemrat tona. E pensta që e bën njeriu në Allah standardshëm, ashta meditimi në le, në në leximin e Kuranit. Meditimi në leximin e Kuranit është që drishkin që thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem që zambrat në herë i kop drishki. Kur ti kopë drishki, atë thot me leximin e Kuranit është që pastrohet shpirti dhe zemra. Për këtë Allah subhanahu wa taala thot: "Afala yatadabbarun al-Qur'an?" a nuk ndalën, a nuk ndalën dhe të meditojnë në librin Allah subhanahu wa ta'ala. Këto janë pikët Allah së të ndërshëm për gjithshme të cilat janë që ne pastrojnë shpirtin tonë. Dhe ne, normal, nëse nuk e pastrojnë shpirtin e shumë shtirë, së në tjera i kena. Kurse, qështë që detale Allah të ndërshëm, je që ne pastrojnë shpirtin, është e pare të ubja, pendimin Allah subhanahu wa ta'ala nëse nuk pëndohësh, këtë e ke. Rruga a dhurimit është në taube, mu pëndu të Allah subhanu wa ta'ala. Dhe kjo petë kuj më i mirë dhe stolisja më i mirë të njeri ju. Kur bën taube të Allah subhanu wa ta'ala, së Allah subhanu wa ta'ala këtën, wa tubu ila Allahi gjemiën, ejuha mu'minun, la lëkum Dhe pëndoni të Allah subhanu wa ta'ala, ju gjithë o besimtarë, të ndështë të të gjoni shpëtim të Allah subhanu wa ta'ala. Dhe, vazhdushmëria në istighfar. Do të ne harrojmë me bëj istighfar. Por shumë ne mund të vëzit kërin, mund na me bëj istighfar. Tu pastru diçka, mund të bëj me bëj istighfar. Duke has në lokal me shkuën në market, mund të me bëj istighfar. Se sa Allah subhanahu wa taala thot Kur'an, "Walladhina idha fa'alu fahisha aw zalamu anfusahum dhakarullaha" fastaghfaru li dhunubihim dhe ato të cilët kanë bërë amoralitet apo i kanë bërë padrejti vetes së tij dhe karullah e kanë përmend Allah fastaghfaru li dhunubihim dhe kanë kërkuë falje për gjunat e tyre të Allah subhanahu wa ta'ala. Pas të Allah subhanahu wa ta'ala të në Kur'an, o men ja'mel su'an, o jadhlim nafsehu thumme jes të Yajidillaha ghafur rahima. Dhe ai i cili bën keq vetes së vet, bën keq, apo i bën padrejti zullum vetes së tij, pastaj kërkon falje te Allahu subhanahu wa taala, e gjen Allahu që fal dhe mëshirues. Për këtë Allahu subhanahu wa taala na tregon surat Nuh, thot fa qultu staghfiru rabbakum innehu kana ghaffara. Kërkoni falje te Allahu sa i është që fal, ju fal juve. Dhe të e ne gjdo herë kur ta kemi në kontrol vetën ton, vëllaj dhe shohim se për gjdo ditë jemi duke përmesuar dhe duke na u pastru shpirti dhe pastaj kur të pastrojt shpirti, fillon gjimtire të pastrojnë, të pastrohet dhe të rahagoja i pastrimi në gjimtire tona. Treta është e, refuzimi i dëshirave të shpirtit. Se shpirti, njefësi, gjdoher ka qef rahati, dhe ka qitë bëjë gjuna. Ka qitë oh, e A ke po kërë i thujë djali, që be fshin, që në di nanës? O, a së njësu, a edhe. e di? E bunë më shërët ka motra, ka vlaj, në me këngjën qëta, ja unë. Ka qitë e Dhe ka qitë e fërë gjunahin, subhanë Allah. A e kini vërën, më shumë njeri u lakmon gjuna, subhanë se sa kur të dikush, hajde në një vej për të mirë. Ta këshiri që që ka ma në kohës, ta këshiri, ta Çdo herë ti tenton. A kur kisha ardh valla, bën mani zile. Do thot mi një se nervsi do kat, por kat Allah standardshëm. Thot Gazali rahimullah, njëri di thot se armikun më të fuqishëm e ke nervsin tant i cili është mes në mbrëndsin tande. Se ashtu ka kriju që të urdhën në të keqe, dhe rritë që është që në shjerit, dhe hikën prej kajrit prej mirësisë. Tho ti e urdhrua që ta ta pastrosh shpirtin tan dhe ta fuqish edhe ta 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 bësh të fuqishëm dhe ta ngrejsh me zinxhir të fuqishëm drejt adhurimit drejt krijuesit tan drejt krijuesit drejt Allahut subhanahu wa taala dhe ta pengosh prej dëshirave prej erfshit dhe dhe t'ia prishish lezetllokët që i ka nia që të që të që të shtinë ato nëse thot ti pak i jap hapësir nefsit shpirtit thot aje dhe të shpërndahat dhe aje ka me të mund dhe kime dështu pastaj. taj aloj në rujnë katër gjdo her, ta qërtojsh vetën të ndë mës të japish hapsir mës të duke se shumë i mirje Mështë të duke të se, përshemë më like falë sot tre kod namazit, pes kod namazit në gjami, a, ah, më shëllë, i mirë sa i qizë vjenë iqë. Ja, për gjdoherë të në to, qërtoj e vetën tënde. Pasaj mështë të në të japish mësim tjerve, të risa ti nuk e ke dhënë dhonë mësim vetës tënde. Masë pari, je mësim vetës, pas tjetrit. tjetërit. Se thë që Allah Subhanahu wa ta'la ka shpallë isë salaj sëratu osram, ka thë një ibn Merjam, o biri këshilloi këshiloj e vetën tënde, nëse e shetë që ajo është këshilluar dhe ka marë mësim, fa idhë pas taj këshiloj njerëzit, o illa, festehi minni, se për ndryshe dhe të dvjene të tur prej Sa Sahar në i thëmë dikujt diçka shka vetë se bajtë. Sahar në i thëmë dikujt më se bënë këtë më katë, kur shkëm të shpia, të shrap telefonin, e bëjmë qatë më katë. Sahar i thëmë dikujt ule shikimin, kur shkëm shpi, shohim diçka. Sa Sahar i thëmë në haram muzinka, kur të vetëmohemi, ka mundësi në e konë pak të ngojmë të shka lojnë E pensë të allës të ndërshëm, që të njëriju të kujton gjdoherë vetën e vetë, që a kujtoj e vetës e vetë vdekjen, që a kujtoj se ka me vdekë, dhe këtë ja kujton akiretin. Për këtë, njëriju duhet gjdoherë që a kujtoj e vetës atë që ja ka kujtoj apo atë që i ka folë imam nga zaliju vetës e ti. Thot imam nga zaliju, vaj hakja nefës mirë për ti o nefës, nuk duhet që ti të të mbashtroje jetë e kësoj dënjonje. Mose humë thot, kohën tënde, se frimarit janë të numruara, nëse ka shku diçka dhe dhe të shkuj tjese tjetër. Shfridzoj e thot shnetin tëndë, para se të shmush, shfridzoj e kohën e lirë, para se të angazhohës, pasurin, para se të varfrohës, rinin, para se të plakësh, jetën, para vdekjes, përgatitur për ahiret. Aq sa të ka ja nafs. ema tastaid li shita u nafs. Imu gazali u vetes vati ka fol. U nafs, a nuk përgatitesh për dimrin, edhe pse i nesh tash stimën e stinën e dimrit. Foto nafs, a nuk përgatitesh për dimrin? A nuk përgatitesh për dimrin aq sa është i gjatë? A nuk është e vërtetë se ti ke bo tërshi, ke ble qebe, ke ble drunt, i ke bre gulakin, ke bo atë, a nuk je përgadit, atë sa të bojë dimni për tërë dimrin të kalosh? Përse? Përse nuk i lave këta që ti mbështetësh Allahot, ti lanë shajtë se Allahu me dëshiren e ti, me vullnetin e ti, me fuqin e ti, edhe pëse i fuqishëm Allah s.p. të ala, largonë fëtoftin, përse i blejt e drunt? Përse vunë në zemjen? përse blejt e qejeve? A ke bingi që Allah të është qenë? Përse i more këto sebepe? Ja nefës. Thot, a nuk është i fuqishim Allah të të largon këto? Po, nefës i thot. Oj, e të O ti i nefësat. A di se ftofti i gjahnejmit? A është të? Atë që i fuqishëm sa këto stinët e dimrit? A me ndonë se këto do të largohen atësh? Pse ne këtë nuk e le që që ashtu të kaloje? A me ndonë se robi thë do të shpëtoj për i kësaj? Hej, ha, he, shumë larkë është kjo. Ashtu si nuk largohet dimri dhe ftofti, pa zjarëm dhe pa qebe, ashtu edhe zjarëm i gjahnemit dhe ftofti gjenë nuk largohet pa adhurim dhe pa i badet në Allah, subhanu wa ta'ala. Qishë përgadit është për sinën e dimrit? Dhe nuk përgadit është për në A nuk vjen marr në nafs. Pastaj vazhdon dhe thot: "Oj hak ja nafs, mirë për ti o nafs. Je në fund të mbarim, Tu ka afru e xheli, tu ka afru vdekja, t'u ka nard shenja. Oj hak ja nafs. Çka është puna jote o nafs? Ditët janë të caktuara, janë të tar. Të ka shku një pjesë e madhe. Ama ta'lamina ja nafs, a nuk e diti o nafs?" se premtimi koha e darjes është vdekja, varë i jëtë është shpia jote, dhe u i jëtë dëtë jetë dë dyshek i jëtë, kërimba dëtë jetë dë në shoqëria jote, kurse trishtimi ma i madhë është para te i e dëtë vinje, është kiameti, meti, u e ja nefsë, mirë për të jo nefsë, a nuk dhjenë marë, a nuk dhjenë turpë të të nefsë, zbukuron pëmjën e jeshme para krijesave, të do të ndërshifrizurën, vetlat, mjekrën, petkin, kombinimin e teshave, të orës sahatit, këpucve, të ndonë për njerëzive, thot të zbukurosh, të vjen turp, o e la të stëhimin al khalik, a nuk të vjen pre Allahut, pre kryosit të tantë, të vjen marë pre kryesave, të ndonë të zbukurosh, të dretohësh, e nuk vjen turp pre kryosit, pre Allahut, subhanu atala, apo e banë shikimin e Allahut, ma të lecët e njerëzive, Subhan Allah. Thot ti për ja përkujton të jirëve Allah subhanu wa e ti e ke haruar Allah. A ke haruar se era e makatit është ma e kejtë se se në dytsirës. A e dy se në dytsira kur njëherë nuk e pastron pa në dytsira. Në dytsira është në dytsirë. Makati në dytsirë. Duhë të këthejështë Allah subhanu wa ta'la. Ta Përse lakmon ti që ti pastrojsh të tjerët, wa anta ghayr tayyib ti ya halasit e pastru veten tonde o i hak ya nafs mir per ti o nafs na se din e nje veten tonde ashtu si duhet atëherë do ta shohsh se njerzit do ta shohsh se belaja dhe sprova që ju vjen njerëzve ti e shkak dhe sebeb për gjunohave tuja. kështu e ka çortuë imam Ghazali u veten e vet ju ka drejtu vetes së vet për këtë vëllezër të ndershëm Allah subhanahu wa taala ju ka dhënë breqet atyre. E gjashtë është su e dhënë bin nefës, me pas me të keqë për vetën të ndë, për nefësin të ndë. Do të të mështë qapoj që i hajtë se, që të të mënë kaimi, ato të cilët, uh, ato të cilët e morë rrugën, e adhurimit Allah subhanahu wa taala mos kthehesh me ibadetin thot ah un elhamdulillah un e kam shkuar në xhami un e kam bëkë un e kam dhënë çat un e kam bëkë un e kam bëkë do thot kja ashi ai është injorant në ve, ve, në veten e tij realitetin e vetës së ti dhe realitetin e adhurimit, Allah më rriton shumë, Allah e së Allah më rriton shumë se në ka dhonë. Mësë me ndojmë nëse me pak i badet, kimi do lë hakit. Ne jemi të dopt. Ne jemi të dopt. Ne kemi ne nevoj shumë me bo i badet Allah subhanu wa ta'ala. Pa ashtu, Allah e së ndërshëm, e tjeta është logaritja e vetës. Njëri ju do të marë të ndalë dhe të llogarit veten e vet. Allah subhanahu wa taala thot: "Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad." O ju të cilët keni besuar Allahut, keni frikë Allahut dhe ndalet dhe llogarit të e vetën tonë, çka ka përgatitur për nesër. Për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "El kayyis man dana nafsuhu." Njeri më mençur është ai cili e llogarit vetën e vet se çka ka bën ai për mbas dëjë, e tij. Kurse, eh, kurse me imun i Allah e së Ishte që, thoi ke, nuk mund njeri ju të jeti devotë shumë tiri sa nuk e merë dhe nuk e logaritë vetën e vetë, si kur ortaki, kur me ortakin e vetë, kur të mallon të, të logaritin mallin apo që kanë shitë gjatë ditës. Marën, e ke po, tu di ortakër, që kanë shitë ditës e bëjnë sa u që ketë, ketë, qëka, qëka është ujet, qëka është mjetë janë. Këtu humbje, këtu fitim thot nëse nuk e llogarit veten e vet ashtu siç e llogarit të ortakë ortakin thot nuk është i devotshëm ky njeri Allahu na rrit kur Omar bin khatabi, ja ka shkuet njëri për guvernatorëve të vet apo puntorëve të vet që sot qeveritarët as njëri si shkruan vet që thonë çasit këtë na hise për mua daj ja kupton apo shiko krye krye soria mos bish mos diktohesh Allahu na rrit e shkruan një letër thot hasib nafsa ka fi Thot logaritë vetën tënde në rahati, para se të logaritës në vështërsi. Thot, fe, se ai i e, se aji cili logaritë vetën e vetë në rahati, para se vështërsis, do t'i kthehet ajo qështja në knatësi dhe në, në lakmi, kurse aji i cili e lenë vetën e, vetën e vetë në rahati, nuk e logaritë dhe angazhon, e angazhon atë dëshirat e ti qefi vetë, do t'i kthehet kjo thot në pishmanlëk dhe në humbje. kurse ahne fi bën kajsi, E mirë ke vinke të lamba, lamba do të feneri i ti, dhe e vinke gishtin e vetë dhe i thojke, e, of, ah, jahunif, jah, ah, hunif, që ka të shtini ti që e bone këtë ditë këtë vepër, ah, jahunif, që ka të shtini ti që e bone këtë ditë këtë vepër. Shikoj një vlasë të ndërshëm, e vinke dorën e vetë, mbi bizarë, dhe do të mbi bifenjerë, dhe i thojke, që ka të shtini këtë ditë që e bone vetën. Kur ne i nëndalë tonë, jonë zarë, po të i thojnë a tonë, ah, filan, pse shikove, ah, pse digjove, ah, pse boni gibet, ah, pse e për cilë e këtë fjallë. Kur i në dalë mi e thënë vetës, kështë? Kur se të regonë imam Ahmed bin Hambeli nga Wahb, thot është gjithë të e ali Daudit, familjes të Daudit, thot që e, njeri menë nuk duhet të qetë gafil, të qetë i pakujdeshëm në këto katër orët. Cilë që janë katër orët? Thot, orën të cilën a i ndalët dhe adhuron Allahun e vetë. Do të thotë, du të ketë një orë, një qasë që adhuron Allahun Subhanahu e tala. Një orë, orë e dytë, loj orës së dytë, një qasë, thotë që të logarit vetën e vetë. Në Bë bëni mend këto, a? E para, me zotin e vetë. E dita, me logarit vetën e vetë. E trieta, dhe një mendën. E trieta, thotë një qasë, që të ndalët me blezrit e vetë, të cilët i, ka, i tregojnë ati për të metat e ti. Dhe ata janë besnika në to. Vjen një vla, më thot, hoq, këtu e ke gabim. Dhe aja besnik në atë që më thot, se më ka po gabim. Dhe thot, thot duhet të ndajsh një ka për vlezri tuj. E treta, kjo është do thot, që të ndajsh ka për vlezri tuj me tartë, me ti tregu të metat tuja, dhe ato të jenë sinqert në ato, besnika në atë që ta thojnë, dhe e katërta është një ka të ndojë një qast me njefësin e ti, knatsit e njefësit dhe që i ka halat me gruan, me fmit me ushqim me shëtitje, me vizita, ka nevoj njefësi thot, se kjo është kjo orë kjo qast, që t'jandimon njefësi tanë, edhe shpirtin tanë, zemrën tonë t'aqetson me ato tretë parat shikoni, sphanallah Do të e këndojt me Allahun. Ti kështë do të anë gjamin, gjamin, jo, oh, shpe, gjamin, pun, da oh. a ti të qysh, o, se e logari i për pa nuk o regull, për një me, shpirtin, gjamin, në masabajt, një atësin, në ders, apo, e le qajnë hazër, e le kafën hazër, e le musafirët hazër, ha, kjo pak, e lodhja, ha, e shpirtit. E dyta, llogaritje, me llogaritë kanë bëjë gjuna, kanë bëjë Treta, tona disa rrotë me tort dikush më thon ke gabu. Oh, Zoti ara, për gjersë të hipin së kaldisësh, a thu e ka për Allah, se ka për Allah, a do të majuj dikon. Shzorni, këto triat e lodhin shpirtin, ha? Kur shkosh te gruaja, rahatosh, ka përgatitur hazër, çaj, haje, pije, knaci i fëmia, luana, do shkojm vizita atje, do shkojm pushim atje, dëshken... Kjo është që ti forcon këto triat se një si ka nevoj për qëtësi dhe rahati, kjo është ta zbukron dhe ta qetson shpirtin o lezër të ndershëm. Dhe edhe i është dhe dhe të mbarojmë, është edhe i ta pak gjumë, pak haje, pak me folë. Dhe thotë, këto mi pas me senzorë, mos me hi vetëm gjumë, Rajt të rnatën, flenjë të rditën të natë. Ka ike në, sa, në drejka në saboj, tu ditën e i bashkon, mi qinit. Alloj në rujtë. Tu me ndu se kjo të bo hajrë, të bo mirë natën. Alloj në na faltë. Si të hunqët në hangër, veç e shlonë ripin ka një, ka një birë. Së ti mundë, valoj, slinjët gjuna. Shlohët, mashallah. Ha? Dhe të rjeta, si të njësje me folë, bon alloj të faltë. Veç bon sabërt, jo zotë bashkë të sabërin. Ska, slinjë që të rkanë, alloj në faltë e për pastrimin e shpirtit, për pastrimin e shpirtit, dhe dhëtë pa tjetër këtë me i ju vusën zora nëse dojnë me pastru shpirtin. Për ndryshe, zora është. Pse? Të folurit shumë, jashtë dikrit Allah, subhanu e tala, jashtë davetit vjetit, ta forcojnë zemrën. Mos fol në hajgarja, e keshmja, dhe të largojnë, ta forcojnë zemrën dhe të largojnë E, prej Allah subhanahu wa taala. Dhe e e shumta, e fol të shumë do të largojnë ne prej njerëzve, zdurohet ki, ai garë shumë, e kesh më shumë. Ne veç kur ti bashkon të dy cilësit. Si ti bashkon të dy cilësit mund me çua, më si mos keni ta cilësi, zorrash. Ë do të thotë para. E dyta haja shumë Haja shumë vëllëzën kur ta mbushish barkin fort, kur të hash hajet forta, Këto janë e quditshme për shkak se ushqimi fort, haja fort, ngopja fort, e tërheq njefë njeriu në epsh. Jarit i epshin. Jarit i epshin. Haja e fuqishme, jarit e përmalon për epsh haja e fuqishme njeri. Dështë të shë dikut kjo është, e dy duke të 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 Që e të e, mirë, ha do arra, ha do mjaltë, ta. A u të e parki mirë, dhe shash të na. Dhe shash, shë vetën, të kalëzoni që pa i lëdzu e psikologjinë, pëse mjekët e shkentarën. Dhe treta është, a më fali, edhe një pi. Dhe pëse se kur ha njëri fort, edhe i gjanon dhe martë e gjakit, dhe shejtonit të na plivatë. Pse se edhim që shëjtoni ka thonë për nga mirëzën në qërkullon në damarë E ti kur që ja dor, ato ja, ja gjanë, a? bazen ti na i hyj. Ato na, ma kollaj e ka. Do të ti fuqishëm je, Nëse e fillon pak në tronë, edhe ti, të na, shleu, dhe shalaj në falë. E tri atasht, e, e tashtë, me angër shumë. Kur të hash shumë, kur të hash, në falë, kur të folish shumë, edhe kur të flenjë shumë, edhe flenjë me shumë, më bëni alalë, e flenjë tja shumë, se dishka të shamë thonë për e lashë, shakuton, për këtë arsi, e khajrë, inshallah. Dhe kur të flenjë shumë, o vlesë të ndërshëm, është problemi se si të flenjë shumë, vjenë për A ke po, sa më shumë flenjë, që është më shumë flenjët? Të në kur të shohë, që edhe pak, që edhe pak, që edhe pak, që edhe pak, të kafto kafja, që edhe pak, që edhe pak, të i lasit, të frizurën, kur të ashosh, të hupi koha. Par këtë thot një fjallë, kush ha shumë, kush flenjë shumë, thot ka hënë humë këto njerëzi shumë. Hajde të cekin e dy pika dhe në sholla nuk i spjekoj këto. Dhe e dhejta është të lesë të ndërshëm me, me ustolis me sabër dhe me bindje në Allah subhanu e ta'ala. Dhe përshka këse për nga meri sallallar, se më ka thonë sabëri është dritë, sabëri është dritë. E një mdhejta është të lesë të ndërshëm doa, ja, do thot me pastru shpirtin me lut çdo herë Allah o Zot më pastro o Zot më largo këtë smuj o Allah o Allah çdo herë mund të më çut Allah subhanahu me lutje që Allah të na pastron shpirtat ton dhe lutsom Allah subhanahu te ala që Allah të na pastron shpirtat ton kurse javën tjetër inshallah si të jemi gjallë pika edhi dhe ashtë, e ditë që do të flasni është bazat e lidhjes mes robëve do thot zbritja kuran që gradualisht ashta, thamë që është me duku, pastru shpirtin, pasit pastru shpirti, cilët janë lidhsat, cilët janë bazat, që i bëjnë në robot të lidhën dërme zveti, të bëjnë të fuqishëm besim ta. Se ti nësë nuk i ki shpirti në pastor, nuk ka mundësi të lidhësh me njerëzit. E di shifë cilët janë atomjetet, apo cilët janë sendet, e cilët na, na, na mri në këtë keçkallë, që të jenë të fuqishëm dërme zveti. Lusëm Allah, Subhëna wa ta'ala, që Allah të në banë ashtu si na ka porosit Allah subhanahu wa taala nu sallallahu subhanahu wa taala qe Allah te na falje mëkatet tona nu sallallahu subhanahu wa taala qe Allah te na furnizon me devotshmëri nu sallallahu subhanahu wa taala qe Allah qe ndihmon muslimanëve, ku do janë kam të forcon dhe me fitore sa më shpejt qe son Allahu ju shpëlbel dhe ju nderoft assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah